A nuk ndjeheni edhe ju në njëherë ose shumë herë sikur jeni tërhequar nga idiot, nga njerëz që nuk ju kuptojnë se për çfarë po flisni apo që nuk ju kuptojnë për objektivat tuaja. Unë përpiqem që të rri me njerëz të zgjuar dhe sapo shikoj njerëz që kanë eksperiencë më shumë se unë apo kanë më shumë informacion në ca gjëra më shumë se unë, bëhem shumë kurioztare dhe dua që të kaloj kohë me ta sepse e di që do bëhem më i mirë. Megjithatë, kur e pash këtë libër në shtëpinë time që e kishte blerë gruaja, se besoj se kishte blerë për mua, u intrigova më një herë për titullin, dhe thash wow, sa interesant. Edhe kur e postova më pas në rrjetet sociale, ajo që vura re është që shumë njerëz kishin të njëjtin ndjesi. Edhe kur nisa ta flas me këta njerëz, vura re që praktikisht shumica kishte të njëjtin qëllim. Tani sa nisa ta lexoj këtë librin, kuptova që idioti isha unë. që kisha këtë ndjesi sikur jam i rrethuar nga idiot, sepse në të vërtetë njerëzit janë totalisht të ndryshëm nga njëri tjetri, kanë përkufizime totalisht të ndryshme nga njëri tjetri. Pra, çfarë është e mira për mua, nuk është e mira për ju. Çfarë është e suksesshme për mua, nuk është e suksesshme për ju. Çfarë është një rrugë e bukur për mua, nuk është një rrugë e bukur për ju. Çfarë objektivi kam unë, nuk është i njëjti me objektivin që keni ju. Dhe duke qenë se ne jemi njerëz të ndryshëm, duke qenë se ne kemi objektiva dhe domethënie të ndryshme për gjërat që ne bëjmë, nuk merremi vesh me njëri tjetrin. Edhe libri e shpjegon shumë mirë që janë katër tipe njerëzish. E keqja është që nuk është aq e thjeshtë, nuk janë fiks kështu me ngjyra. Ka vënë katër tipe njerëzish: kuq, verdh, jeshil edhe blu. Fatkeqësisht nuk janë kaq të thjeshtë. Tani kam nisur ti kuptoj pak më shumë njerëzit, të kuptoj pak më shumë mënyrën se si ata mendojnë edhe reagojnë dhe më ka ndihmuar. Megjithatë, tani imagjinoni që këtë kompleksiteti që ne kemi midis ndryshueshmërisë që kemi me njëri tjetrin në jetën reale, këtë kompleksiteti tani ti shtojmë edhe rrjetet sociale. Pra, ju jeni në një vend edhe jeni duke parë në Instagram ose në TikTok çdo sekond një njeri të ndryshëm në një fragment të ndryshë, edhe pretendoni që e kuptoni. E kam vërej që jo më shumë se 20% e njerëzve që më ndjekin në këto rrjete sociale, jo në YouTube është goxha më i mirë si rrjet social, sepse njerëzit janë më gjatë, të dëgjojnë më shumë, por shumica e njerëzve që më ndjekin në këto rrjete sociale nuk më kuptojnë, sepse e shikoj nga mënyra se si komentojnë ose nga mënyra se si komunikojnë kur unë flas me ta, nuk më kuptojnë realisht se çfarë jam duke të them. Dhe kur lexon këtë librin ose kur kupton që sa të ndryshëm janë njerëzit, pastaj kjo bëhet gjë shumë e qartë. Tani problemi është se çfarë duhet të bëjmë, se mirë që u bëhet qartë që njerëzit janë të ndryshëm nga njëri tjetri, si duhet ta menaxhojmë këtë gjë? Sepse tek e fundit ne kemi nevojë që të merremi vesh, sidomos në këto kohra që jetojmë, ku në këndvështrimin tim një krizë e madhe është e pashmangshme, por edhe kemi shumë keq kuptime në shumë dimensione, në nivel ndërkombëtar edhe në nivel kombëtar. Pra, edhe brenda për brenda, jo vetëm ne, po çdo shtet, edhe ja, kemi një vështirësi për t'u kuptuar. Pra kemi një nevojë më shumë se kur për t'u marrë vesh me njëri tjetrin, sepse realisht, edhe pse të gjithë kemi të njëjtin qëllim, për shembull, të bëjmë Shqipërinë më të mirë, konfliktohemi gjithmonë gjatë gjithë kohës kur dikush ka një ide se si mund të jetë Shqipëria më e mirë. Ka ca të tjerë që janë totalisht të bindur që kjo është e keqja e Shqipërisë. Edhe nisen edhe bëhet konflikti kur të gjitha palët kanë nevojë të bëjnë Shqipërinë më të mirë dhe thjesht ka nevojë të merren vesh më mirë, të komunikojnë më mirë. Në këndvështrimin tim, ashtu si unë po përpiqem ta bëj, edhe ndjehem sikur jam duke bërë progres në këtë drejtim, është që në radhë parë ne duhet të dëgjojmë më shumë njerëzit. Edhe ajo më shumë, sa më shumë e rris limitin e dëgjimit, aq më shumë kuptoj që nuk ka limit. Tjetra është që duhet të definojmë kur flasim me njëri tjetër kuptimet e gjërave. Ajo që realisht kam kuptuar është që shumica nuk ka kuptime të njëjta për gjëra, siç ju thash, për gjëra shumë të thjeshta. Kush është një rrugë e mirë ose çfarë është suksesi ose çfarë është e mira e Tiranës, çfarë është e mira e Shqipërisë, si zhvillohet një biznes, çfarë është biznesi, çfarë është menaxhimi, shumë gjëra, domethënë të gjitha gjërat që ne përballemi në jetë nuk janë të njëjta midis njëri tjetrit. Dhe një nga gjërat që ne duhet të bëjmë është të definojmë këto kuptime. Dhe elementi tjetër që duhet të bëj është që të përmbyllim komunikimin me një qartësi se çfarë folëm, edhe çfarë vendosim. Nëse i bëjmë këto të treja, komunikimi do të përmirësohet shumë dhe do të evitojmë shumë konflikte
midis njëri tjetrit. Gjëja të fundit që mund bëjmë është të nisim të lexojmë shumë për natyrën njerëzore, shumë për mënyrën se si funksionon truri i njeriu, sepse është një fushë që nuk ka fund. Nëse ju mendoni se e dini këtë fushë, atëherë unë po ju them që njerëz që kanë 20 vjet që merren vetëm me këtë fushë, dinë që s'kan zbuluar as majën e icebergut të këtyre gjërave. Është një libër që po lexoj, How Emotions Are Made, pra si emocionet janë bërë. Sigurisht ne dim shumë pak në lidhje me këtë çështje. Edhe janë shumë libra të tjerë shumë interesant. Ligjet e natyrës njerëzore të Robert Greene është një libër shumë interesant. Mjeshtrit, prapi Robert Greene, Zgjoni Gjigantin e Brendshëm, Tony Robbins, flet shumë për natyrën njerëzore, është shumë interesant. Edhe ka shumë libra të tjerë shumë interesant, por ne duhet vazhdojmë ta eksplorojmë këtë fushë, se tek e fundit është e vetmja gjë që kemi, natyrën njerëzore, edhe me njerëzit duhet të merremi vesh. Sa më shumë ti kuptojmë, aq më të lehtë do e kemi të merremi vesh. Në fund, për të arritur ato objektivat tona personale, edhe për të patur një jetë më të mirë personale. Kjo ishte shtitja ime për sot, unë arrita në zyrë, kështu që shihemi në videot e tjera.